A je po ka që nëzit me u bo pra bab, se për gjallin folje shumë. Unë e po vëtëm nusën duke me pizza, jo pak po. Ja për momentin zgotën me apo këtë mytje. Jo, ja pak po presim. A ke bu plane në këtë kontekst, Robin? Unë jam shumë për me pas një familje të pak të në 3-4 fëmijë. Paktën. Paktën. Shumë pak. 3-4 fëmijë. 3 po, duhet t'i kemi. Mirë, është përmend shumë edhe nga mediat gjermane, edhe nga mediat në Kosovë, trajneri. Po. Ish kundërshtari, si ke kalu me të, cila ka qenë qasja, a pat një lloj... Si ishte raporti, se nuk po besoj që në start ka qenë ashtë raporti shumë i afërt. Por shka kaluarës? E kena diskutu, do më thonë, me Jurgenin. Është konë një ndjenë... Jurgen Brema, për të kemë qërë. Po, Jurgen Brema është konë një ndjenë pak interesante, se na para 8 vite kena buksu për titull të botës, edhe atë pejti ka marë humbjen, ku jem konë, do më thonë, shumë i mërzitu në atë humbje, se më është dukë si kërtu në dalë ondra eme që do të bohëm kampion i botës. Po prapë se prapë, me atë ndeshe jam bua dhe shumë i fortë, se kam su shumë për tinej. Po, në sport duhet të ashojmë, do më thonë, mënyrën shumë profesionale që mos të ketë, do më thonë, urrejtje, por le të ketë respekt, dhe ajo është, do më thonë, të amon një kampion i vërtet, ku kena diskutu, dhe ka funkcionu shumë mirë, ka dalë edhe shumë ma mirë se sa e kam pritë, është me të vërtet një me një karakter shumë të mirë, edhe ka qenë gjendje që t'jepë shumë për këtë përgadit, dhe pse ishte një kohë shumë shkurt. Marveshja ka qenë vesh për këtë luft, a do të vazhdojsh marveshjen? Pa tjetër, do të vazhdojmë, do të thëmë, kimia tek na ka funkcionu shumë perfekt, dhe është ndërtu edhe një shoqëni me Jurgen Bremen, e kështu që besoj që edhe për në tarmën do të punojmë edhe për ndeshjet tjera. Robin, falj, po s'kam qare pa të pyta, ke bo pare? Se di. A është fitim prurës boksi? Unë jam shumë i knasht në ata që kam arrit dheri sët, që ka kam dërtu dheri sët, po edhe për njerës, dhe më thonë për rinin që synojnë, dhe më thonë suksesin me konë në kulmin e botës, i kisha sugjeru që në të njëtën ko, mos të harrojnë edhe shkollën, që ta kajnë edhe ato prioritet, unë kam riziku, dhe më thonë gjdo sendë dhe ja kam dalë, po është edhe një sport që mundet të me të lonë ta, atëherë mundet me ta marë kohën, se ke pas suksesin, mundet me rashë shumë keqë. Kështu që në njëtin kohë me ndërtu dy rukëtimet nuk është gabushëm. Unë jam shumë i lumëtën me këtë që kam arritë dhe i sëtë, edhe mbi gjitha suksesin ma i madhë është që kampioni parë, dhe me thonë shqiptarë, me pru titullin e botës në Kosovë, është konë aja që s'paguhet me pare. Robin, më falje, Manuel, zakonisht kur njerëzit fitojnë, pri punëve që i bëjnë, thonë i kemi fitu me djerës ose me shpinë. Ju jeni ndëra ta që me shpinë nuk mund të fitoni pare. Nëse binin tokë, nuk autohen i s'ka pare. Jo, është në më të vërtet një punë që është fitu me djerës edhe me shumë djerës, ku mundam të thonë që disa pishina jenë të mbushnë me djerës në këtë rukëtimin e 18 vjetë karierë që jenë bëmë. Robin, nëse s'keme në studi që ka për fundin, të falenderojmë shumë që ke gjithë kohë me qenë prezent në studin e Sport Show, jeni besnik nda emisionit Sport Show në Klan Kosova dhe gjithmonë pa gjithdo fitore jeni këtu për të ndarë eksperiencën të ande me shikuesit, të ande me fansat e tu gjithësësi. Falemderit edhe juve, falemderit shumë. Robin, falemderit shumë. Në ke ndëru për sa vite vazhdo me të njëtin rritëm. Falemderit shumë. Falemderit. Mirë, do të kemi vetëm pak sekonda marketing dhe do të kemi me pjesën e dytë të emisionit Sport Show, do të flasim për futbolin.